Një lajmë shumë mirë dhe për shqiptarët të cilët përjetojnë regjimin e klonit të tij në Shqipëri, të cilën mediat amerikane dhe jo vetëm ato e kanë quajtur Ramaduro. Këto zhvillime në Venezuelë janë një inkurajim shumë i madh për opozitën shqiptare për të bërë detyrën e vet largimin sa më shpejt nga pushteti të një personi, të një diktatori që qëndron mbi votën e grabitur, mbi lidhjet e tij me krimin dhe drogën dhe vjedhjet e shqiptarëve. Të dashur miq, sot gjithashtu populli iranian është në rrugë kundër regjimit të Ajatullahëve. Qytetet tëra të Tiranit janë përfshi nga protestat fuqishme. Leturojmë që Ajatullahu dhe suite e tij të kenë sa më shpejt fatin e Maduros. Viti i ri në Shqipëri nis në një kohë kur në prag të vitit Edi Rama apo Ramaduro i shpalli luftë të hapur sistemit të drejtësisë dhe pranoi të gjithë fajsin e tij. Cili do që ndoqi monologun 3 orësh të tij, kuptoi 2 gjëra, se ai pranon të gjitha vjedhjet që u ka bërë shqiptarëve, por në gjuhën orwelliane ato nuk i konsideron vjedhje, i konsideron si veprimtari të ligjshme të tij si kryeministër, ndaj dhe mori në mbrojtje të paskupull, të hapur, Lubi Ballukun dhe po aq Mirlinden e Akshit, për të cilën tha se ai kishte respekt maksimal. Natyrisht, njeriu që drejtoi në arkat e kontot e familjes Rama qindra milion euro nuk ka si të mos ketë respektin maksimal nga Edi Rama. Por ajo që spikati në këtë fjalë dhe që përbën një zhvillim dramatik për vendin, është lufta e tij e hapur kundër sistemit të drejtësisë. Rama u zotue se ai nuk do pranoj vendimet e prokurorisë dhe të gjykatave për rrethin e tij familjar, për atë dhe ministrat e tij. Në këtë kontekst mbetet pra vetëm zëri i opozicës, po shkohet drejt një grushti të plot shteti, ku pushteti ekzekutiv paralizon dhe merr të gjithë pushtetin e pushtetit gjyqësor. Atër fjalën e ka populli dhe vetëm populli. Ndaj dhe ne, kjo situatë na fton dhe nuk na gjen as pak të pa përgatitur. 22 dhjetori provoi se ku ishim ne dhe ku jemi ne, ku qëndrojmë ne si opozicë, si Parti Demokratike në këtë situatë. Qëndroj se vërtet ne jemi një shumicë politike në Shqipëri të gatshëm për të përballë me Edi Ramën në një betejë përfundimtare për rikthim në votës lirë. Të gjitha dhënat janë se Edi Rama nuk do të pranojë verdiktin e organeve të drejtësisë. Në këtë mënyrë, de facto, merr dhe ata pak pushtet që i kishte ngelur i pavarur në këtë sistem. Pra, ai shndrohet në diktatorin e pushtetit absolut. Ndaj dhe përgjigja jon do të jetë absolute ndaj tij. Kështu që do të përgatitem dhe jemi të përgatitur për protesta të reja të fuqishme në moton ja vdekje, ja liri, dhe ne do fitojmë. Ne sa herë kemi përdorë këtë moto kur janë kërcënuar për vdekje lirit tona,
ka ndodhur kjo në 98, 99, ne kemi triumfuar, ka ndodhur në 91, ne kemi triumfuar, po ndodh tani në mënyrën më të pa imagjinueshme, pas 35 vitesh pluralizëm, dhe ne do fitojmë. Kështu që duke ju uru edhe njëherë vitin e ri, juftoj të betohemi ne për misionin ton të ri, largimin e Ramaduros nga pushteti, zgjedhjet e lira, opozita në pushtet. Rilindja është e vdekur, në vdekje klinike, është i kalpsir që po kundërmon në mbar vendin dhe në Europë dhe në botë. Edi Rama është një kufom politike që po kundërmon në Europë dhe në botë. Na përket ne t'i groposim ato në banesën e turpit të historisë. Faleminderit. Eduard Leço drejton këtë pyetje. Po afron data 21 janar, socialistët u ngritën në protestë të dhunshme në 21 janar 2013 me pretendimin se në një regjim të palishëm bëi fjalë për korrupsion, 0.7 milion euro, vepër penale që nuk u vërtetua në gjykat. A nuk kemi të drejtë ne të protestojmë tani kundër narkoqeverisë së Ramës dhe korrupsionit përsëritur me qindra milion euro, ashtu si protestoi Rama në 21 janar? I nderuar, Edi Rama, si që thatë ju vetë, narrativën e tij e bazoi funde krye mbi manipulimin dhe mashtrimin. Ai mori një video të regjistruar nga i tashmë i ndjeri Dritan Prifti, tek bisedonte me ish zëvendës kryeministrin Ilir Meta, ku ky fundit i thoshte se kompania e Ymer Toles i shkruan atij se dëmi i krijuar nga mosbatimi i vendimit të gjykatës nga ministri Prifti për normmarrjen e tij, dëmi i mosbatimit vendim për normmarrjen e tij, vendim gjykate, është 700.000 euro. Dhe këtë fjalë, 700.000 euro, Edi Rama me Filip Çakullin e manipuluan me prej edhe ngjit të regjistrimit dhe e paraqiten sikur i fliste për një rishfet që s'të ndodhi kurrë. Kurse sot 700.000 euro janë mira herë më shumë të vjedhura, të dokumentuara, me dokumenta zyrtare, me firma, me vula nga Edi Rama, ministrat e tij, familjarët e tij. Ndaj dhe është, por mbi të gjitha, zgjedhjet e 2009-s, sipas OSBE-ODIR-it, ishin zgjedhjet që plotësuan kriteret kryesore të OSBE-ODIR-it të zgjedhjeve të drejta. Pra, ishin zgjedhjet në të cilat ju dhanë shqiptarëve qeveri legjitime, kurse zgjedhjet e vitit 11 maj 2025 ishin një farsë e vërtet elektorale. Të gjitha këto përbëjnë motive ligjore kombëtare dhe ndërkombëtare që opozita shqiptare të mobilizohet me gjithë forcën për rrëzimin dhe largimin e këtij pushteti, krijimin e një qeverie teknike dhe zhvillimin e zgjedhjeve të reja. Ymer Toska, doktor përshëndetje dhe gëzuar vitin e ri. Në Kosovë, Albin Kurti fitoi për të tretën herë radhazi zgjedhjet e përgjithshme. A keni ju ndonjë koment dhe mendoni se u penalizua opozita e Kosovës PDK kryesisht, pasi u ofroi si model qeverisje qytetarëve të Kosovës modelin Rama? Nuk e kam ndjekur me aq vëmendje fushatën zgjedhore, por kam ndjekur me admirim zhvillimin e zgjedhjeve dhe natyrisht kam përgëzuar fituesin e këtyre zgjedhjeve, zotin Kurti, dhe qytetarët e Kosovës dhe forcat politike të cilat
u angazhuar në një proces zgjedhor dinjitos të qytetëruar që bën krenar çdo shqiptar dhe që Shqipëria nuk e ka. Ndaj dhe duke mos marrë përsipër të komentoj rezultate konkrete të forcave politike të tjera politike, uroj që Shqipëria 1 minutë më parë të zhvilloj zgjedhje si Kosova. Një faqe, diaspora shqiptare, një pyetje zoti Berisha, kur do filloj protesta pa ikur nga sheshi, jo si herën e fundit, se janë ndodhur njerëzit dhe zgjedhjet në Partinë Demokratike, kur do bëhen? Faleminderit. Protesta e vazhdueshme do filloj pa asnjë diskutim, dhe është rruga e vetme për t'u ndarë me këtë regjim. Por ne po ndjekim situatën dhe ne ja u themi me bindje të plot që rrugë tjetër të sigurt nuk ka për largimin e kësaj qeverie përveç protestës vazhdueshme, dhe ju falenderoj shumë për konceptin e qartë që keni dhe dëshirën që shprehni.